që në Prishtina drita për kuk. Ka një shprehje, ka një shprehje. Tash, ligji ndort maliqit. Jënë dhe disa gjëra që nuk bën publike. A ke një shprehje në ligji ndort maliqit? Se maliqi i aplikon që shdonë, masa në nej. Këto kanë shqiptarët. Unë të amora një shambull. Unë e fkesh t'i folë. Dojmë ka që ka qënë. Jos, nuk me bastardon ti. Jo, prit pak. Unë po të regoj dënimët. Shprehje është aja. Po në po të regoj dënimët. Pe bastardon ti, ty më nxerë mu një argument që është kot. Po ti a i lipe dënimët, Taulan. Është kot. Pa e lipe dënimët. Shka jëmë t'i folë une. Osh të i thonë, nëse i ki 5 klube... Nëse i ki 5 klube... Eve shpëndigjoj njëra... Nëse i ki 5 klube... Po nëse i ki 5 klube... Edhe këtë djali që ju kore ferë me Malisheven, deklarativisht u konë i denum. Mas lojes në kupës me dritën, që e ka skandalizu. Po mas anena... Ka pauzu? Jo, s'ka pauzu. U këthy direkt në referim. Ta është ti, lem të kafzoj, të qoj i denë të me dhe punë. Nëse i ki 5 klube që janë kohën, për referim, po? Nëse refer që i bojnë që të skandale, s'morin denimet e duhura, nëse nuk ka transparencë në zgjedhjen e tyre, se nuk ka sens logik, as matematikisht, që mi ro, ato që e posh, që i alin të adiku. I ka posh. Ta shkanë zëmë ati mu. Po ta shkanë, apo dyshën edhe në shartë, apo? Po, janë dyshimit edhe në shartë. Po sigurisht, a do të me bon me shartë, po. Qysh bon shorti gjithë kundë në botë? Merret një individ që është jashtë qasaj organizate edhe i tërje goglat. Kaq. A dojmë transparencë po, qysh... a dojmë mos mu dëmtu integriteti po, le ti bëjmë sa në që duhet. Qysh mundet mu manipulu shorti? Ky shorti me gogla? A dojmë, qysh ki qef, me din dheja me tiftu? Jo, të regona ti qysh, të regona qysh. Nëse dojmë miftof, po flet ta ulan të qysh. Jo, të regona qysh, ura po dhe... Nëse dojmë miftof, iftof. Jo, jo, po qaj e është, se nuk ka... Kalzo pa ti mu është rasi. Jo, jo, po qysh, ti po thush për din qysh po manipulot, ajnë po nga të regona ti. Ma din, pak banale atin që ka të ufolë. Pse? Po thush, pse? Që kjo pjesa? Manipulimi, edhe pyti mirë djali. Po pra, dhe më përdo manipulim. Ka zë manipulim, është rasi. Une nuk di po ti. Po, une që i manipulim. Jo, me plëtër. Që ish manipulim? A donë me ta rëzej, a me ta ftof atë goglen. Ka që është? Kemi i kemi dysh. Që kjo 5 shkjetë është tja vrejti. Gjash të kishtë pjegaj. Po, kishtë kishtë mirë mi pas. Jo, a di pe kur i të është tja? Flerioni, nëse më të mëra, siguru. Po, i patëm disa ku gra posh, mi marrë dhe mi provu qysh në dhejnë e qysh të tërë. Jo se në nga nuk guzojnë anë me folë, qështu në emision me thonë që hajtë qysh është manipulu. Ju, hajtë kalzën të qysh për i 7 lojve, në 6 lojve ka referu i njejtë. Jo, nësë po ka më manipulu o milajmë, zëtër janë fjallë për thëtë. Po, hani puna nuk muna me bëmë të diskutime, hajtë qysh manipulu. Jo, të kalzën vë unë më në qysh mori një komision që është me njerës që jënë jashtë qasoj. Pi publikët. Pse? Se do të me hjek mendimin bi manipulim. Nëse qëllimi është me hjek mendimin, unë për ta ofroj si opcion. Ta shtitune nuk jam këtu as gjukatës as kurgjë. Kalzom ati mu me teorin e gjosës, prej 7 ndesheve 6 ndeshe i referoj një ti njëri. A bënë përcaktu atëre komisioni refer për ndeshe të caktu me shemot. Me kërkue skuadra. Edhe atëre është keq, po thëjnë. Jo, unë s'po thëmë keq, unë këmë thëmë gjithë është mirë. So hardcore, jo, jo, ndeshtje të rëndësit. Jo, jo, shumë mera ka ndodhë. Po kërkush shumë mera ka ndodhë, mos me konë shorti, veç nëse onë shorti, letonë shorti. Kërku klube, prapë jënë konë kritikue. Jënë t'i ro, dakord, në gjithë ka polemika.